E rëndë, aksidentohet aktori i njohur, zbardhen detajet e para. Burime të gazetës 10 bëjnë me dije se bëhet fjalë për aktorin e njohur Osman Azemi, i cili ka dalë nga rruga me veturën e tij dhe ka përfunduar në një kanal anësor. Ende nuk dihen shkaqet e sakta të aksidentit. Osman Azemi, i njohur për rolet e tij të spikatura në serialet humoristike dhe filmat kosovarë, gëzon një popullaritet të madh në publik. Lajmi për përfshirjen e tij në aksident ka ngjallur shqetësim te fansat. Pritet që autoritetet të publikojnë më shumë detaje në orët në vijim.